Emisioni Fact Check zbardh ekskluzivisht dokumentin që kryon për her të par një arkiv fizike dhe digitalet të dosjeve penale dhe në 4 dekada. Nëse i akuzuar nga prokuroria dhe mari pandehur për vepra penale që parëshikojnë dënim kapital dhe në burg për jet, por në salën e gjukatas arrin të marrësh pa fajsi, atë dosja nuk të të shduket, por të të ruhet për 20 vite. Si që dërshini në këtë dokument ekskluziv, a fati që këto dosja ruhen sot është një dekat, pra 10 vite, dhe me këtë vendim të këshillit të lartë gjysora të tani të të ruen për 20 vite. Proceset penale të cilat ka një marsh dënimi 10 vite apo më të lartë se 10 vite burg, të të ruen për 2 dekata ose 20 vite në argimin e gjykatës në të cilin zhvillohet procesi gjykimit apo jepet vendimi. Edhe për qështi penale për të cilat për munges provar gjukata vendos pushimin e tyre, dosja nuk të të azgjesohet brenda 10 viteve, por të të ruhet për plot 20 vite. Ky afat lidhet për akuzat të cilat ka një marsh dënimi kapital në dërsa në 20 dhe 10 vite për veprat të tjera penale që dënohet në 10 vite apo më shumë burg. Edhe personat të cilat nuk dënohen me burg por me gjobë si pasoj një përqesi për kundra vajtje penale, emin e tyre, du të akenë së bashku me fashikullin e plot të arkivuar për 2 vite nga momenti vendimarjes. Përsa është numri të dënuar dhe me burgim të përjeqëm referuar këti dokumenti zyrtar nga Dretoria e Përgjithshme e Burgjeve, deri me 31 janar 2024 në Shqipëri janë 188 të burgosur që vuen këtë dënim, ata janë të shpërndar si më poshtë, 124 në IEVP në Peqin, 25 në IEVP në Drenov, Korç, 20 në IEVP në Burel, 13 në IEVP në Durës, 4 në Fushkruj,